marim nga këto me djath. Pra, përshëndetje Angel, dhe mirë se erdhët në videon tjetër të vlogmasit. Jemi në ditën e 5 më duket. Jemi në Stamboll. Kemi ardhë për koleksionin e Angelit. E patë në vlogun e fundit, besoj. Më flijet shumë, por përveç se më flijet kam shumë ftohtë. Shumë ftohtë. Po marim diçka për të ngrënë nga këto sëmitat me djath në dorë. Dhe vazhdojmë punën. Si fillim duhet të blejmë pelusha, po të qanin që të veshë një pelush që të nxehem pak se vtiqa në ftohti. Më dridhën dhëmbët, e shikoni, do një kam shumë ftohtë. Ja, këte e morëm. Si kjo morëm. Do një përshëndetje. Me koleksionin, tani do ham diçka. Do na zënë një copyright, kështu që... Qa ke e lodhë? Po të zë po hangër të gjumi. Në të moment po më zë. Në azuri e shiu. Piklina, po e shof unë do filloj të mamë. Ora ka vaj, sa është ora? Më donë 4 gjyë, sa? Për pak shkon 5, nuk e arrim ato buzin e... Orës 5? Jo, e? Se arrim, e? Mirë do ishte, po të marim taksi që të arrim atë? Që shkon në aeroport? Orës 5? Jo, se në orën 10 kemi fluturimin. Logarit 2 orë para duhet të jesh në aeroport. I bie në orën 8 duhet jemi atje ne. Por trafiku i Stambollit 2-3 orë duhet të logarisim. Ha. Ari serioze? Në orën baterita. Është bosh për 10 minuta? Do më bushet plot, gjithëm vend para, amartë pasha. Mora këte limonatën, esh me atë frutën lishi edhe me limon. Shumë e mirë. Do veja stekun vetëse mu lagë, dhe do ja fus një gjumë, deri sa të arrim, se mja 2-3 orë do të apej, ato buzi deri të aeroporti. Me siguri, sa trafik do ketë. A, bje dhe shi, u bërën pak si qullë, u bërën flokët si leshë. Ta është dhënë bëj një foto mi beri skandal, s'ka fajdoni, në fakt se pak shiu. Pak gjendja ime që është këshu e lodhur. Me zi presë të shkoj në shpi, të shtrije në privat. Po shikon do një për parfum këtu në aeroport. Sa më t'jo mëra? Një për në avion. Ju besoa që jemi njës një sorë para fluturimit edhe gati në i po avioni sepse ishte ndruar gate dhe në nuk e dinim. Më thënë, më erdi email mua. Emailin e kam dhe ku telefoni do një dhe telefonin. Burari, do një pa dhe e qovë këshu, e o që mërë di mërë që ndrua gejtë më të papë. Në një moment këtë ndo një kokën atje ku ishin dhe gejtë dhe thotë që ka mund që ku vajtë njerëzit, s'ka fare njerëz, tha. Ora në në të gjysëm dhe s'ka fare njerëz, në orën vjetë të shfruturim, këshu që duhet të ishim duke u futur në gejtë. Thotë do një atë shkoj të shof njeri, këshikoj njeri ka shumë këtë mos është ndruar gejtë. Shkon do një shikon ishte ndruar njerë, ja kemi futë vrapi, qa vrapi, ja kemi futë, rritë më dhe në kutë atje, dhe ka t'i vëmë për futurimi. Vajtëm pas taj direkt dhe gejti, po futë e shenë gjithë njerë, si
find them. Take a find some tourists. Вообще, знаешь, у меня автобус. Там присоединил видео, как все фия от Бенда Гриша. Я же на кое хапарс. Как присоединил видео, он там не паш, мы шапар. Шарит, дует и что низ, но он вьет. Все равно, что низ на попу. Тебе просил. Там компактор, не ми, в этом нету дыру. И низ, как ты не знаешь, я фолжу мне за кто. А же тут у меня леди, да, где отца дыру. Там грамм, но это фатина дыру. Это дикни, а шо? Профессия фатина, да? Какую зайлерин, да, вечер, кушка, берегите. Таван, да? Bir koridor oyuncak yerde bulunmaktadır. Kemerinizi bağlamak için Kamgren ve kapır sıktım. Bakın ve dövbe tüm yedik şamar mı? Kalogaristan yer. Sıfası da benim rapna markaya bunu bayt. Kto yan şun tutuyor. Nasıl birine Türkiye dönüyor. Kto yan şun şun yer. Yan mesbika. Kabinde basınç kaybolursa. Başınızı üzerindeki topraklar açılacak. Çıkartmalısınız. Уже продавали на доты. Шкала мукрата не е чуя кома. Аз бритам на авион. И те да оби авион е кот. Не, с бритам на авион и поимпим на авион тиятера. Мира ти се чампа. Bërë në fund të rritëm në Tiranë, në Shqipëri. O sa në lodhi kjo rruga, o zotë sa në lodhi. Kemi qëndruar fix 2 orë në avion. Se qa problemi kështë avioni dhe si përfundim, jo të bëjnë që në fillim të gjë. Njëti pilot ishte prapë. Eh? Njëti pilot ishte... Ajo, a i djaleri i shërdukme. O? O. Nese, me sa kuptuam, se më tha një person që ishte në fillim fare dhe ka gjuar çdo gjë, kishte një problem avioni dhe piloti foli me qendrën brenda, erdhen për ta rregulluar mes të shiut, nuk e rregulluan dot, dhe na mbajtën fix 2 orë brenda në avion kot so koti, pastaj ndruam avion. Do thoni ju shqyqy që e pa piloti, se mund kishim vdekur në ajer. Dhe që bese prit e dy orë. Keni mirë. Dhe në cika që, arritëm shtë në shenirë, ka që. E tani po ikim në shpi. Ajde, në bjëve. Dhe e tani vlog, kushe di se qas nuk eshte të kemi bërë shumë. Po, kuptoni ju tani. Punizim. Kisha që apeja më shumë. Edhe kaj sa kam bërë për mua është shumë. Se jam në gjendje jo për vlog në këtë moment. Farë. E këputër jë. Jam, ndijem. Në arën baterit fare. I kam thënë Elit në ble binje. Kështë dhe në ka ble binje Elit pakëtën. Ja kam zi jetën këto kom e mbëllësia po hajtë. Këto kom përgjësi. O si ka mundësi. Nuk në dhan asë për të ngrejë në avion që pritëm 2 orë. Nuk e kuptojnë që njerëzit për shumë një kamaruria, kanë prit 2 orë atje brenda, e në lodhur. Do të thonë e në të pakëtën.
Nuk e di si qa përë, se normal që kanë kaluar ma të gjerë në qëshesi. Po, si vjen të turë? Parë me në ku ki parkuar. Se po na fut në përkëshu. Me më qalli ki që fleur, se s'po e kuptu e ki i natë. Si s'ka vetëm gjumë. O, vdisha për gjumë ti më thua. Po të fleur se se është tërë kjo natë. Si tërë kjo natë, vajtë ora 2, ne ako ma të kemi vajtë të shpi. Më zuri gjumi pa bërë mbylljen. Dhe tani më zjoj telefoni se nuk isha për të zjuar. Më morën telefon nga puna, ora 7:30, më s'kam vajtë akoma në punë. Erdhëm shumë vonë. Me që erdhëm vonë, po isha dhe shumë e lodhur. Të bërë mbylljen Angels. E di që është videoja më shkurtër e vlog ma si ndoshta, por... Që të bëj. Kam edhe 1000 pun të tjera përveç YouTube-it e dini. Mos harroni bëni një like, subscribe, komentoni çfarë të doni. Dhe pas do shihemi nesër në videon e radhës. Tani do mbyll këtë dhe do filloj direkt vlogun tjetër. Pashim, Angels, pashim.